Gjejs. Gjejnë atë daurullin ma. Me të supost të pida të pjana daurullin ma t'jak. Mera, normalment me të shahat i shtridar. Kuasi, kuasi malperit, malbenej, në konë që e në vdeu në pjanau. Kif sana du, këtu si të adrenaq, kimi fejse atë du cables, fejse anë dahlul meter të atë dorë të rënë malta. Kumar është importante da, se kimi një, naf. Importante, është enti hatë të dizin një atë dërë, u flisë të eskin, të të kun të fan ka semplicement kamra të soda, fejnë që jenë lë kumar të soda, lë komodini, guardarobi, halin ti anë ka layout, fejnë hatë amë lë plake, ki switches, të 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 mëllon li, fil vërëta hatë kun kom du të dërë, li enti atë të simu lë gjëgja, kif hatë të tkoll fil kamra, min fejnë hatë i shalit dawl, min fejnë hatë të fi, shënë të khalët fil soda, kif hatë rë gjëtit fil dawl, Em hafna punti li të tarom, u jëhet e redzi. Gjëri kuatë kuatë, të të imagjin atë dërë të jak. Bil forës, ezat, ezat, ezat. Daullodin ma e kordin gri. Ezat. U dhëm para daullodin, ma në imagjin atë em hafna fërë të më redit atë dune. Zdi du, e këta, ifem, praktikament, pala daullu ilma, la farid basic se me kado në fiddar, il-lim zdi du hafna u koll, em smart homes. Andek fejtit kol hafna dejta l-lum, Wi-Fi points, anka tipo l-lum, it-fari l-lum il-ġenata kwasi-kwasi jikollok bżon data points għal-jom u koll biex t-qabbat affrit ta' games u affrit tech u marri kwajet kwasi-kwasi.